Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Vlogmas numër 1. Sot fillon Vlogmasi edhe jam shumë shumë e lumtur për këtë Vlogmas. Nuk e di pse për çdo vjet them jam shumë shumë e lumtur për këtë Vlogmas, ama më duket sikur nihem shumë mirë me vetin, dhe është bukur, më pëlqen Vlogmasi, pavarësisht se është shumë e lodhshme, sepse duhet me filmu për ditë, me pas diçka me tregu për ditë, por për mu nuk ka problem kjo gjë. Do ta çojmë deri në fund këtë lloj gjëje, të kena nis, do ta çojmë deri në fund. Jam shumë e lumtur që po fillon më në fund, sepse këto kohë edhe nuk kam qenë shumë aktive në YouTube, ama me këtë rast mundem edhe me marrë ritmin e YouTube-it. Perfekt. Jam çu në dje herët, hala fëmijët janë fjet, kjo është një gjë e mirë. Kam dalë me ble disa gjëna për pemën, do me ble do topa, do zbukurime për aty ku vehen të tavolina, e kështu gjanash. Do me ble disa gjana, sepse nuk kam shumë gjana, normale. Edhe po, kam me ble edhe kalendarin, kam me ble. Se di që mungon tjetër faktikisht. Do ta shohim. Por si fillim me herë, kam u bë gati, do mi kap sot flokët, edhe pse i kam të lame, të rregullume, nuk ka problem. Edhe nuk po mendoj me bë ndonjë make-up kështu, shof, ta shof rrugës. Me pi kafe sot me amin, me mamin të tam bashkë, sepse u bë kohë faktikisht që nuk pim kafe, se kështu jam punja, kur është të bëj pushim, ja rrim kështu, edhe nuk kena pi fort kafe, edhe do dalim me pi kafe të tam bashkë, edhe atëherë do t'ikum në për dyqane. Kështu si të bana gati shpejt e shpejt pa hup kohë, sepse kam e çu vajzët, kam jo me hangër, kam u bë gati, edhe kena me ik. Ne shku me te Actioni, bleja disa rraqe që më deshtën, nuk i gjeta krejt që më duhen, por tash po ikë më drejt te Tedi, shpresoj atje kam e gjetë të saj në gja. Kërkim topave, jam në zbukurim me vu te tavolina e kështu, gjana thjeshta. Një, dy ti marrë, një. Ne erdhë në shtëpi, më ka dali kjo puçra i të dhe ato më bë për ditë më e madhe. Edhe t'ju bëj shpejt e shpejt një haul se qa kena ble, flok që i kam të shpupurishna. Këtë fjongun për me e vu tek pema. Unë topat i kam me të gold edhe me të kuqe, i kam pas edhe vjet një ashtu edhe jam të majt njësaj. Kam ble këtë për me vu tek një vazo aty sipër tek tavolina. Kam ble një ishtu, edhe këtë kështu, me i vu rreth pems, noshta të për mrena sa është pak si boshtek kjo lloj peme, aty mren. Kam ble katër topa kështu gold, këtë kështu, këtë kështu si te i dukshëm, që i shif keni të në gjanët që i kam kuzhine, edhe këtë kështu si mat. Blej sa ka ble me hell këta me pikturu e kështu. Sa bëj ka ble një taketuke. Kam ble një kështu. Kulina s'dhomsh. Kam marrë dy kështu kutijash për me rreshtu, për me i vu këtu tek banaku, për më ta me vu në te me vu gjanat që përdoj për tort, ngjyra, xixat edhe këto gjanat për me i vu këto. Sfongjera, normal. Shampo, unë kam fillu me përdor këtë llojin e shampo, ta shumë i mirë për flokët e mia. Është për flokë normale edhe që munden me të bë shumë shpejt me ynyrë, por mu më pëlqen shumë i kjo. Sa bëj blej një parfum 2 euro, se kur shkon punë me e vu, se ka qef me e vu, se pas me ardhje era duhan. Blej sa ka blej këtë për me pikturu. Kam ble edhe këto dritat, ishin 140 led, thot, 10 metra të gjata. Para ma, du me i vu të koridorit, me ba si rreth koridorit, me i vu. Shpresoj shumë që të ndalin ashtu si që kam menuan, nuk e di, nuk jam sigur, por shpresoj. Këtë qirin e kuq për me vu mi tavolin tek zbukurim, do t'ju tregoj kur ta vej. Erë të mirë për shtëpi, hera parë që e marr këtë erë me limon, gjithmonë e marr me disa si fruta të kuqe. Dy gota për vitëri, se nuk kam pas, tjerë që kam pas më janë thy. Djetë nuk kam ble faktikisht, gjanës, nuk kam bo vlogmas, me thonë katë, se kam kena në punë e kështu. Blej sa bleve një gërshan, kam ble edhe këtë të voglen, për me ba torta, edhe më shumë mundësi do t'i bëj sante. Sa bëj blevi këtë për me kric makinen kur vjen bora edhe kur vjen akull. Jo se këtu vjen bora edhe ka akull, por kam me na u dasht. Kështu bëni subscribe, se ky vlogmas ka me kanë shumë i bukur. Kalendarin! Jam shumë e lumtur për këtë kalendar. Se di pse, për çdo vjet jam e lumtur për kalendarin, veç vjet nuk kam përdor kalendar. Kalendari, kalendari. Këto sot se ka 16 make-up-e, një panso, kështu, e brush, edhe 7 aksesora. Kështu si, kina me e hap ndarë. Ka që ishin blemjet edhe shifna më vonë, të është kam me la flokt edhe shifna. Më në fund i lava flokt se isha të maru prej si i kisha kap. Edhe, ua, me zi kam prit më në shtëpi mi i zgjidh mi la, se kur i tërheku kështu më lemin, edhe kena vesh të tonë pijamat, të This one. Elle est prête, le Noël. Shty. Elle est prête, le Noël, quand même. Vjen s'dy gjë si jo. Avec l'eau. As mua s'meti se Qas. Ma bien. Ete ora për me vu peme, i kena pru të në rraqe këto, edhe do t'i tregojmë. Do t'i tregojmë, por do t'i qesim një ka një, për me i vu vendet veda. Kim, kami hap. Po që ajo ban? Po dhe ja, duket si kur po. Se ku peta? Ah. Vëne. Le topare. Dhe Po. Kenia, what's it? Si shista dën. Kështu. Bo më thu mu bane, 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 me më shty mu e bane, bane, bane. A mo ty, Me ta shto ti si e po kështu. shumë, unë e shto, ai ka pak. Mu du, me tregu që jam e martume. Se ke bu. Apo ti skutina. Ka gja më. Sa, Që njerëz sa dhe ty. vesh me të banë klegime, me banë. Oh. Me tregu njerëzve, blu, mos ti tu sa para kamerës, mam se na bllokan atë. Sa me ju tregu njerëzve që ke burr, Jesu ke. ja që ke burr, e? Sa më të banë shikueshmëri. E pra sa më mban emër pak se s'kam kështu. Daj kështu si figurë që jam. Po cila është e para, cila është e dyta se? Ë, Po, këtë. Hajde hapi kështu. Funit me shpirë. Me di se ka qef me fol me tregu. Qërë, hajde hapi kështu si mami, hajde mi dosh. Bravo, kështu. Një në brike ka thyj. S'ka kanë fort e mirë veç. A din, s'është më ka pëlqy fort kështu. Ka menu, kam bëjt pak tem pak ma mirë kështu. Ku ta hapi? Mu, që sa ke? Gjitha ke ku ta hapi, po. No, hapja. Me nuk fiton hapi, më Nuk më. vini, Na, na. Ja di. Me di se arrin. Si va? Bravo! J'ai gagné, j'ai gagné. Ma, J'ai bravo! vraiment gagné. J'ai gagné. J'ai gagné, papa. Ai, ta gagné. Personne d'autre l'a gagné, c'est que moi. Jo, si vë kështu dhe. Si? Në që të hekër, ha, rëna dhe. I tu? Po, në që të hekër, të hekër, me hekër. E menova të Ishte lejt. do me e vu këtu, ha? Ha? Ishte do me e shty, ha? Po, ishto këtë knena. Të gjë, e ke bo më bukur, ha? O, ti ma është keqen. Wow. Për të tjera të shohë nga më gjallë se i të kanë penë si nuk e punë. S'i maj men hiq këta. 5 6 L'anniversaire. I tu, i tu. La même chose. Je mélange les couleurs quand même. Beaucoup de C'est comme vous. Oh là. Oui, Maj midis. Hajde. O, na, midis. Gëllate. E ke bërë dorë një, ço? A, shtime. Fort. Po, se e marrën. Po, Blu, lere, po. o blu fort, nuk është me e ka fort. Shtim poshtë. Për që këne ka pëllëzita. Hop. Ami, Robin. Sa bo, sa bo. s'ka gjë, sa bo. Po të ma thjesht. Mirë. Ma ka është si shtrant. Ah, okej, mirë. Nëse lera. Super! On a fait Bravo! Bravo! Hajde pus mami. Heti, sa e. Bloqué. Pa edhe punu me mo. Mama, titër që për... Mama, titër për mu me jo për mi doli për me gjë. Kështu apo kështu? E, karamele. Ha me ma për i shenë, thonë. S'kam pa marrë tjetrën. Vedi si e Habit me komplet edhe po thjesht vumë edhe disa drita në korridor. I kena lanë tash kështu me shpejt e shpejt, ama duken shumë bukur kështu. I vumë edhe këto në korridor. E pash para dy ditëve më doli në Instagram, ai thash sa do të vemi, thash a në korridor këto. Këtu kena dhe sabahin që ato mundu me i shpartallu ato, po sa të ditë. Kështu si vjen gruaja në ndih. Aled, Aled do të thon babi. Ha, ku kemi? Për shkruj. E? Për shkruj. Nuk mujtë me kalu. A vjen kruja? Aled mua. Për shkupime. Ha, nuk mujtë me kalu për shkupia. Aled. Ha me mos flet me lënë mama. Qojmë fëmijët me fjet, edhe atëherë ju tregoj rezultatin se po nuk qova me fjet, nuk keni me pa kurgjo, as nuk keni me kuptu kurgjo. Kështu që ti qoj me fjet. Tash ti, ju tregoj se si më doli dekori se që i bana unë shtëpisë teme. Fillojmë. Pjesa më e bukur është kjo korridorit me këto drita që i kena shtu këtë herë. Ta hanë vjen kështu. Dritat, salloni, pema, që kam i blej këto lulet, këto kam i ashtu, dritarja, këtu i shtova edhe këto dy kapuqat sa për zbukurim për qef. Volina e kafes kam vu këtë, qirin, këtë e kam pas thjesht i shtua një të fjongun, atë si pen vogël, edhe këtë lulen, edhe po. Kaq ka kanë zbukurimi jon për vitin e ri. Më kanë met hala për me vu tek dera një si tip fjongut me një zile që e kam, edhe të dhoma vajzave du me një disa gjana në dritare, edhe kaq. Kaq kam bo në dekorin për vitin e ri. Kjo punë që këto të mëjmë shumë tash. Ka ardhë ora, ma nëzë një dritë mërë sa është këte. Sa është pak si tërë kështu në video. Ha, edhe në shumë, në shumë. Po ti qo u qove me po, veç kaluve në në tjetër. Që po më qanë, edhe thjesht ishte aty i ullën edhe kaloj këto. E ullërat këto. Qa pa e qaj. Se s'të ka pas fokusi. Ishte këto, këto kaloj këto. A u lodhe fort të kalu? U lodhe? Shumë. Uf. Duket. Sa direkt ratë ule pra. Erdhi koha mi dha fund kësaj vlogmasit të parë. Shpresoj shumë që t'ju kem pëlqy, edhe s'harroni me bë subscribe, sepse do t'jena bashkë deri në 25. Tash nuk keni që me bë, do t'rini me mu. Shpresoj shumë që jam të i bë të bukur. Por si edhe një herë mos harroj me hap kalendarin e adventit, sepse e këna ble për këtë punë, me e hap. A këna ble për këtë punë? Gjem ka hapët. Po hapët. Ah, unë të këtu se tërheket, kështu, kjo thjesht, ose e bukur keka. Seriozisht? Kështu është për mrena, kalendari, edhe kjo është shumë e bukur. Pritni që vjen tonë që ta hapim bashkë. Kështu është edhe kalendari, pritni ta hapi edhe i herë që të tregoj për mrena. Edhe kur e hap, ka këto kullën, pak a shumë si Parisi në thonjza. Këtu janë numrat edhe të gjejmë numrin 1. Që edhe një njerëz e gjetme që ku është kjo pema këtu, që do ta hapi. Shohim që na takoj për ditë parë. Ah, një blush. Dita e parë na takoj një blush likid. Blush i langshëm. Ka shumë i langshëm. Ngjyrë si rozë. Se di e dalloni. I lezetshëm. Pas kanë edhe erë të mirë. Bukur, që bukur i lezetshme. Nice. Edhe po, këtë që ishte ky vlogmas, shpresoj shumë që t'i kem pëlqy, edhe si gjithmonë. Po, që kam të kalendari jam? S'ko e ke kalendarin ti? Që në do? Hajde, jo. Tregoj që ke ti të kalendari. Ku e ka ky kalendar? Ja, sot e hane. Sot. Hapën kalendarin. Do dhe e hane. Ua, me ta. Ma do shë po të tregoj. Edhe po njerëz, ka që ishte edhe ky vlogmas, shpresoj Si shumë. kalendar. A di ishte kalendar, po ta blej, moj ta ja. O ta blej, moj shpirt, mos shaj, ti mos mërzit. A për i kalendar ban kështu? Qa njerëz, të ankohet burri pse s'më bleve kalendar. Ku kena arrit? A shef? I ki fitu drejtat e barabarta? U, me ta mëna ligji drejtat e barabarta? Po njerëz, s'meti gjatë tjetër me ju thonë, përveç se bëni subscribe edhe like kësaj videos, follow në Instagram edhe bashkë shifen e nesër. Mua.